Kuar në këndin e intervjistës së mbromjes, ku do të bisedoj me ishë ministrin e shëndecis, ishë e në formu o socialist shqiptare, sot në kryet partijës socialistet moderuar, zotin Gjergj Koja, zotin Koja Mirsejerët. Një mbroma, përën drejtë të Fakt, ka qënë ju i keni ndjeku përthuaj se gjithë zhvillimet që kanë ardhur nga partijës socialiste, ku ki, ju jeni aktiv prej, prej shumë vitesh, tashmë sigurisht në një këndvështrim tjetër me të majtën kryet një partijës socialiste, por të moderuar, si që keni pakzuar. Ka qënë gjithmonë e vrullshme levizja politike brënda smajtës. Këtë javë ka qënë po aqë e vrullshme levizja levizja socialiste për integrim nga qeveria, këthimi në opozit, të ke majta zhvillim pozitiv apo negativ për të majtën shqiptare? Mendoj që kjo është një nga ftesat më të rëndësishme që ju në keni bërë mua këtë në studio, me thënë drejtën, sepse e, ndoshta e, sot përflasim në një moment historik drejtë të reformatimit të smajtës shqiptare. Sinqerisht për them që këto levizet fundit dhe në tërri zjerimi koalicionit me edhe me një parti të majtë si që është Levizja Socialiste për Integrim, absolutisht që i ka dhënë tja dimensione e koalicionit të majtë. Kë nuk është një zhvillim i papritur në konceptën e Eurofesën që jelë të hapur, për faktin e thjeshtë se vazhdimisht koalicioni opozitar ka qenë i hapur dhe ka bërë thirje për të azjeruar këtë koalicion, për të azjeruar, dhe besoj nuk ka pse TV që di një riu që sot, Levizija Socialiste për Integrim, ka kaluar në opozit në koalicion, së bashkë me partinë socialiste dhe majlatet e tjerë të partin socialiste. Pra sot nuk klasim më thjesht për një koalicion opozitar më të madhë në numër, pra në shifra në numër partish, për flasim një koalicion akoma më të formatuar, një koalicion i cili do të do të mundësoj një rotacion politik historik shumë të rëndësishëm në dy aspekte. Mm -hmm. Spari në aspektin e një mirë qeverisje, sepse tani me duke qartë, është thënë qartë, edhe është ndjerë qartë nga njerëzit që njerëzit fundi një bashkëmunimi te për të sforcuar, dhe as pak normal, pra anormal, me disë një partijet djathë, e cila të pak të prej 4 vitesh nuk kishte fituar, por përshkak se uh, kishtë nëmë të matë mandateve që bëri një koalicion të kërësisha normal më i partitë majtë. Dhe uh, së dytë të thëja që një qeverisja e nësër do të mundësohet nga, nga një blok partitë majta. Pra, hapi par drejt një demokracie funksionale dhe drejt një normaliteti në vënd, po vjen pikrisht për e sa që mund nga kërkua prekosh. Ky vënd, o do të qeveriset nga e djatha, o do të qeveriset nga e majtë dhe përfundimisht duke qartë të gjitha prerogativat që ky vend me problematikat madhore që po manifeston sot dhe me dështimin e koalicionit as pak normal, ne zot qeveriset nga një front partish të majta ku sigurisht që e, risia që erdhin këto mes nuk është thjesht sepse këtë koalicion i ushtuan disa vota, pavarësisht sa janë ato, të lëvizjes së rrisë për integrim, por ajo çka është më rëndësishmja dhe duhet ta kuptojnë gjithë njerëzit, edhe pse është akoma shumë herët që të ftohen disa gjakra, është që në Shqipëri nuk është problemi dhe ditë në zjedheve, unë e kam thënë dhe herë tjera. Në Shqipëri, madhore, madhore, për fatet e shqiptare dhe për shëndërimin e demokrasisë në jo funksionale, është pikërisht procesi post gjithor ose menagjimi i votës, pra administrimi i votës. Në këtë të rritim dhe thoja që kalimi, i, ose kjo politike shumë e nësishme LSI-së drejt pësë dhe koalicionit majtë opozitarë, Nuk është tjesht një, do të thëja, një, një, një lëvizje shau ako me bukur drejt maksimalizimit votës bënda koalicionit majtë, por është, bitë gjitha, një moment shumë i rëndësishëm në lidhje me, me menagjimin e votës në njërë pas gjithëve. Që nga KCZ-ja, pra administrimi votës, e, e dhejë në të gjitha këzazët dhe në gjitha ta në mërru se dhe në votat. Këtë duhet të kënë mirë për asyë shqiptarë, sepse thashtë njërë që maskaratar në Shqipëri fillon orën e parë pas e blutën kutit votimit. Dhe Në këtë mesë do të thuje që e, është një, një, do të thuje një, një koalicion, kresisht mësë i natyrshëm, thashtë dhe një askush nuk kapse abide sepse tiret... Ka pashtu një reakcion zinë gjirë për këtë pajtim mes zotit Rama dhe zotit Meta, ku tojmë tu histori që ka pashtu mesë për e E the në njerë, që naturisht, kjo marveshe do kohën vetë të kuptohet, të mi kuptohet dhe zbatohet. Qa? Dhe koha do të se si do të funksionoj. Por Uh, ajë që unë të dojë e thoja është që në fund fundit, Zotë Rama, rrath par, luajti një fair play uh, pra një dekresisht korekte me alatët e Parti Socialiste, sepse po tishtë se kështë ndarë mëndin dhe mbëllë të historin me Ilir me Metën, nuk kështë e fare pëse mbëllë të partit të alatë, por unë mblodhë në partit të alatë, u hartua pikrisht nga Parti Socialiste, u propozua draft marveshja cila shumë shpetë do të uh, uh, firmoset nga Parti e alatë, E ma dhe më dhe marveshet bilaterale mi dispësët dhe zhë partijet e aleate, dhe më që kjo është luaj më korekti që më të luajt në politikë, dhe absolutisht që pas kësaj, e, Zoti Rama shpalli ftesën zërtare për lësi. E që shte diskutuar më njërë me ju si aleat, Zoti Rama, këtë ftesë që të t'i bëndë të lëvizit socialiste për integrim, kujtojmë këtu se ka pasu një reagim të Zotit Gjinushi, Zoti Milo tha që do t'i i kërkohet logari Zoti Rama, logari fësjarimet pak lidhur me, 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 me këtë, pra Zoti Milo, kërëtarit për pësëdës, PDS-ës reagoj nga korë që e me këtë pra. I, vërtet është diskutuar, do t'ja kërkoni si shqerim zotit Rama këtë? <coughs> Tani, <coughs> kur koalicioni majtë opositar bëndhirje për zgjerimin e koalicionit pa dalim partish, pra për krim një fronti sa më të malë opositar, dhe këtu nuk ka as një vretje nga as kush, nga as kënd, për as një emër parti politiket dhe qantë, atër që këtu më ndoj që kësër ishte në bëllur. Së dyti, mu më ndoj që unë, unë, më un, un, të mund pra zdo kretar i, i, i partiva leate në koalicion me, me partinë socialiste, nuk ka asnjë tagër kërë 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 të kërkojë logaritës e të rama pëse bërë i këtë marveshe me levinës të rrisë e për i të grimë. Për faktin se për ne i rëkuar zjerim në koalicionit. Tagërin që ka mund, apo që ka zdo kretar partia leate në koalicion me partinë socialiste, është që të përmbyllim, të firmosim marveshen, kuadrë, për cilën kemi rëndë akord së bashku me gjithë propozimi shtesë të Zotin Gjela, dhe mandej marveshjen bilaterale i disë partijës së listët dhe partisë tjetër jetër aleate. Këtë po, të e kërkohen, këtë e kërkojnë dhe të po e presi në ditët në vazhdim. Por nuk pëse që këtu më shkoa që fillën të kërkojnë logarira për sebepe politike cilat në fakt nuk eksistojnë, dhe zdyti nëse du të eksistonin, duhet të ishin para përirë. Pra mendoj që këtu ka një, një zërin koalicionit cili në fund të fundit do të mundësoj një rotacion politik kresisht në dhe mbi gjitha një koalicion nesër qeverisës kresisht të natyrshëm në raport me, me blokun e majtë, i cili ka ka që vite që për të rritje zvarë, ka ka që vite që në vota, në popull, në elektorat, është ndjeshëm më lartë se e djatha, dhe ka po ka që vite që Shqipëria që i vrisit nga e për përshka të aksidenteve, e ka që të dikush, por për këtë të adoleshetës e politike, apo të kokë forcive, që her pasere, dhe thua e disa drejtuës, të majtë kanë manifestuar vit pas vitja për her pasere, duke mundësuar që ky vënd të qeverisë më në mënyrë të pa natyrshme në tet vjetë rresht nga e djatha e cila asë njësë ka fituar zjedhës. Dhe këtë nuk mund të akundër shtë e kush. Pra, në 8 vjetë, asë një e djatha në fituar zjedhë, dhe tet e djatha është pushtet. Atero, mendoj që ka artë pikësh kjo moment që të ndodhë ky rotacion politikë për mes një reformatimit koalicionit majtë. Por, mendoj që nuk duhet ndalemi këtu. Besoj që ka artë koa, naturisht nuk jo sot, naturisht jo derimi se të reqeshorë, Po besoj që ka ardhur koha që të shtrohet më mbrapa çështja e ridimensionimit të ndjeshëm dhe kuptim plot të smajtës shqiptare. Ka ardhur koha pikërisht për këtë? Si. Jo vetëm sepse e majta shqiptare do të vinë në pushtet, por edhe sepse ka ardhur koha që të rivendosen në vlerat e tyre, jo thjesht eksponentët, por të gjitha burimet njerëzore dhe të gjitha ata që përfaqësojnë votën në të majtës shqiptare. Pra ka ardhur koha që e majtës shqiptare të nënshtrohet një një reformimi të plot, ndoshta edhe në konceptin fillimisht një konfederate, por ndorës të më pas edhe në drejtim të një reformatimi me të gjitha burimet, në gjitha kapacitetet politike që ka në mënyrë që tjetë sa ma fat gjatë, i vetë në shqipin të rektoratit, por edhe në shqipin të reformave. Kuptem dhe njerë dhe të rikujtem që për fatë kejsh, Shqipria ka ombur shumë trena drejt e Europës. Nuk me që ka ko për eksperimente dhe për qeverisje eksperimentale, të dështuar si kjo që ishe drejtë një, sepse besoj që tani më nuk falkushme, Dhe natërish që Europa nuk të ka më ngen që të rritë, meret rritë me të meret për sërri me adoreshenës e të tua politike, kur vjen një moment që në fund fundit për gjegjes për të mirat apo për gafat e qeverisës të vëndit, janë pikish këta politika shqita që jemi nësot të. Ka një loj, pra, duke pasur pasur shreagimin, për një gjithmon ka një shqetsim lidur me këtë ribashkim, me gjithse të pakten duke që nga 2005 është herë parë që bashkohen pësoja dhe lësëja, përveç 2007 që ishte parciale pra në, në zjedit lokale. Në edhe vështirë të, të kuptohet nga baza, sepse në fundë fundit janë ata që e bëjnë apo jo bashkimin e lektorati e Zotikoja. Në më thënë drejtën, Zotirama, kapur në qafë për e fundit në, në përvitorin e freqit, ku në shakon me kërëta freqi, në timi e gjashtë, për nuk është kjo të qështja. Problemi është që askus nuk, bë, nuk duhet bëjt gjelos për askënd, askë për faktin se Kushtë dhe që hynë në zgjedhje, sigurisht nëse nuk është një individ, por përfajson një subjekt politik dhe përfajson një shtres elektorale që e mështet, në të rishë nuk i merë bojë vota kujt, as kujt, as një partijet tjetër. Pra, në këtë mes, as kush nuk mande shpres që po mos të vindë të rësiria dhe merë të më shumë vota. Një mështë dhe të rishë, cili ka, do thaj, indeksin e vetë të peshimit nga elektorat e shqiptarë. i votës, absolutisht pësaj që është sfid më vete me shumë formula për cilat ne po mundohemi t'i hartojmë, t'i aplikojmë dhe naturisht të, të, të mi kuptohen. Sigurisht që e, duhet kohë e nevojshme për të mi në bazat për katëse elektorale të dy e, partive, që ofë të pësës që koncepti i i, i këti bashkëpunimi, por aje që më do të thoja e, dhe të më besojnë mirë gjithë shqiptarët është pikrisht momenti i e, administrimit votës. Nëse nuk do të ketë mirë, mirë administrimit votë dhe nëse nuk do të bëshin televizje, po e them sinqer që do ishte shumë e vështirë që zgjedhjet të ishin të lira të ndeshme të pakontestueshme. Ky është një moment shumë e i rëndësishëm i demokracisë funksionale, nëse duam ta fusim vendin atje, sepse e kam thënë dhe po i them prap, mos ka tërën gjithmonë çështjen e stabilitetit të vendit dhe të një demokracie funksionale ose jo të vendit. Nuk janë gjithmonë njëjtë gjë. Një një. Pra, jo thjesht për hir të stabilitetit do të mbyllim syt kur dhunohet vota apo kur votat janë të pabarabarta, apo kur po hyjmë në zgjedhje përsëri me një me një kozë që duam apo s'duam ne, ka një sër penalitetesh, që nga problematika e numërit elektronik, që nga problematika e identifikimit elektronik, e deri tek, dhe këto ndodhe një vënd ku demokrasia nuk është stabile, e deri tek problematika e, e mos korektimi kontar. Atërën këto kushte, menagjimit e administrimit e votës me njerë sa për përfundon për që e është, do thoja, është kardinale për, për fatet e vetë shqiptarve. Uh -huh. uh, se përket këtë... Pra, dhe tani në të majtën shqiptare, ka dominuar leadershipi i Zotit Rama, shpesher shkritikuar për këtë. Tashma, dhe një moment, Zotit Koja, ju i njëfni të dy, keni punuar me Zotin Meta dikur, sigurisht mm -hmm. keni bashkunuar dhe me Zotin Rama më vonë. Do tjetë i vështir dualiteti Rama-Meta në të majtën shqiptare, se cili pretendon të jetë një lider, absolutisht. Aj, nëse do të akonceptonim marveshjën si svid dualitetesh me së dy personave, atërë nuk do të shkonim gjekundi. Unë nuk me ndoj që është arritu drejk për të pasur dualitet apo ë, rivalitet personal mes një i Unë me ndoj që vetë kjo marveshje dhe zgjerimi koalicionit është, do thoja, akti par i gjithë majtë shqiptare që po vetë reflekton. Pra, kjo është një akt reflektimi nga gjitha palet. Akt reflektimit qonë në punt mira. Dhe nuk mund të nuk mund, të, nuk mund, të, nuk mund të mendoja kur që kërështë do t'ishtë thjesht një marveshje për të për të pasit cili gjelë këndo në forcë. Nuk mund të konceptoj dhe nuk mund të konsideroj kështu. Unë konsideroj qështjen e bashkimit të vlerave dhe në fund fundit e një qeverisje të plot të, të smajtës shqiptare duke u larguar anormalitetetve thashtë njërë të një qeverisje të tjatë me patrisat majta apo edhe, edhe anasjela që gjithashtu dhe isha anormale. Pra, unë nuk e shofte qështje dhe nuk duha të shohë dhe nuk duha të amendoj që është qështje apo koncept dualizimi apo rivaliteti me disë dy personave, sepse kështu nuk të shkojmë gjikundi, kundi, ajo që unë duha besoj është pikrish kjo qështje. Pra, vetë reflektimi i gjithë smajtë shqiptare, për të vetë reguluar brënda dhe për të kërkuar një të një toze votën shqiptare, naturisht pa i hyrë në hise njëri tjetërit. Dhe mbi gjitha është pastaj, thashtë edhe njerë, që është e ja fitimit të shpresës dhe besimit të shqiptarve që mësë fundi në Shqipëri dhe të bërë një palëzjede të pakon të stushme. Natërish, në nuk i kemi akoma uh, stadin privilegjin që votat e shqiptarve ti numëroj administrata e minësisë bëndshme, dhe ishte luksimat për shqiptarët, sepse sështë është demokracia të gjithë Shqipëri, por të pak të të bëhet një parë zhjetje ku votat të mi administrohet me njërës apo të tjithës në mënyrë që të mosket më kontestime. Nuk në falë më njëri në uh, bashkinë Europian, grindave së leqës... Bashkinës uh, vajtës, leqet, garanton këtë? Po naturisht, sepse unë sapo e shërova... Se dhe zonë Rama tha sot e... që u bashkua me lësejnë, sepse garantohet më shumë siguria e votës, mbroj më, më mirë votën në do. donë. Të më falin, nuk e kam gjuar se zonë Rama, kam qenë aktivitet tjera, po ju themë si gjërish që qështja nuk është tjeshtë tek një fushat elektorale. Qështja nuk është tjeshtë tek peshe elektorale që ke nga veri unë njuk, e cila gjithashtu ka pipytet e saj, apo për e saj për shkak të koti zjedorës e që si është jashtë akua më madhore, që është jashtë që këtu nuk ke mekanizat basit të garantojnë demokracinë në uh, administrimin e votës. Atëherë, duke qënë se këtu edhe këtë që e kemi profesurës politik, dhe gjithë zazë dhe të poshtë këtë gjithë me profesurës politik, apo jo, atëherë, që të mos të ndodhe më galatat e këtë që zësë së, së të, të të majtë që kapi votën nga bimë të iqë presidentit dhe të rajtojë si hajdu të gjepash, dhe pastaj nga një hajdu të gjepash, nga gjithë një hajqin hajdu të gjepash që kishë nga truar kutinë në votimit, mos ndodhe më tila gjera, absolutisht në nga duhet që në fund fundit të kemi një seriositet maksimal konform ligjit në administrimin e votës. Sepse, thashe njera ty u shvizua një grope e zezë e ligjit dhe u bëjo maskarat që u bëjo. Këto nuk mund të tolerohen më, sepse këto nuk prodhen as njerë stabilitet, këto nuk prodhen as njerë demokrasi, këto nuk prodhen as njerë majoransat të qëndrushme të cilat të kenë moralin dhe të kërkën shqiptarve vërtet votën, sepse ato vot që kanë marë i është numëruar. Pra, për këtë arsio jo më thëmë që ka një rëndësi shumë të, shum të madhe të pak të për momentin, këto levizje politike, që nuk janë trazime, po janë reformatime të smajtë shqiptare, dhe gjithasht dhe njerë uroj dhe duat besoj që kështë gjithë në fillimi, masë se preqeshoj, do kemi ko dhe do të bisedem dhe do diskutohet gjatë edhe për një reformatima akoma më të qëndrushëm dhe ma fat gjatë në të gjithë smajtë shqiptare. Nuk dua e, këtu të them që pëndikohem nga e, presidenti apo i, i internacionalit socialiste apo zëvëndës presidenti i, i Parlamentit Europian. Sepse qoftë zëtria nga Greqia, qoftë zëtria nga Italia, bëjmë një të shomit matjet e tyre si i kanë, por unë doa të arri këtu të temë pikrisht për shkak të do mësë si ka e matja shqiptare për të riformatuar në dryshe, sepse nuk i mungojnë vlerat, nuk i mungojnë kapacitet njërzore, nuk i mungojnë idet dhe programet e qarta e, reformuse dhe nëzjerëse nga krizat, Dhe pikësh për arsye do të thoja që janë gjitha mundësit që nesër Shqipëria të, të qeveqset dryshe nga një blok i majtë, atë për cilën në fund fundit dhe elektorati po pa e kërkon dhe ka kërkuar shpesh. Qështet e sëqarimeve apo të ulljes apo të ftojës i gjagave të ashtë dhe një për disa për problematika të një mardhënje problematike me disë përsozë i lësejës në dërvite, naturisht është që qështje që do të qikohet në vazhjimësi, në më mendoj që koha është arbitrë me mirë, është edhe mjeku me mirë, nëse se ka diplom falso, dhe është naturisht edhe do thoja e, mundësia më e mirë për të dhënë zbatim si do është efektet e këti vetë reflektimi të gjithë të malisë pra, Pragmatizëm i Ilir Metës apo i Edi Ramës? Se sigurisht Rama bërë i ftesën, Meta ju përgjigjë. Fiton apo humë më shumë Ilir Meta nëse do të qëndron me të djatë? Tani, ne nuk kemi dalë në politikë të recetëm psalme, për më politika në fundë fundit është, është dhe logari, po politika është politikë. Absolutit. Pra, në këtë koncept, u mendoj ndoj që e, të dy këtë parti politike, por dhe gjithë koalicioni majtë, e, për mes politikës do të vinë pushtetë, dhe që të vishë pushtetë kërkojnë vota, të cilat duen marë, pra duen fituar, duen maksimalizuar, dhe duen administruar. Pra, në këtë dretim, se cili ka bërë logari ti, për logaritë e ti, përse për ketë mundësi së maksimalizimin se e vote. Përveç kësaj, e, në fund fundit, unë besoj që dhe vetë Zotë Berisha e ka ditur në katë vitet në vazhjimësi që ka qenë një qeverisje e sforcuar, besoj që ka qenë një qeverisje anormale, nuk duat për sëristu asë këndë, ku që ka thëmë për, ka ka thëmë për para këtë, këtë, por në fund fundit, tu po flasim për e, elementet tjera që ka të bëjmë me, me një të majtë ndryshë nesër, ndoshtë atë e mitë të djathë ndryshë nesër, sepse në fund fundit, si të e më shapur krau që edhe djatha, me asë në opozit, besoj, të ketë mundësi të, të, të rifutet në një cikëll, nuk e disa veqarët të tjetë, të reformatimit dhe të dhe të rinëvimit saj. Në fundë fundë, këto janë procese dinamike, politike, të cilët rinovojnë të dy kratë, qoftë ofë të levizës konservatore, qoftë ofë të levizës sosialdemokrate, që në fundë fundë të qojnë edhe në emancipimin e shqeqërisë qëtare. Për të mështën që duke ne shpeshe në sa rase e, segmentet saktuar qëqëris, apo fenomenet saktuar, kanë qenë edhe më para se sa mentalitetet reformusët politikanëve. Pra ndethe që është koha të kapim kohën e humbur dhe të jenë dënë politikanët ata që t'i japin një dritë jeshile në ndryshe vëndit, edhe qëqëris me gjithë problematike që ka Shqipëria sot që në sa rase i ka dhe Allah Shqiptashe, se i si ka fare si Europa, që është akoha më, më problem se sa thjeshtë efekte tjera që vinë nga e, zingjiri apo problematika domino e, e krizës Europiane. Zotë Koja, falem që bët dhe ndatë të analizë të uajen me të lëshkuës të ora njës për të majtën shqiptarë dhe sigurisht edhe i detë për pasis të të reqeshoj. Falem derit ju e përftesën dhe njërë. Nërësi. Ora miqë, falem edhe ju që në ndojshet në këtë bisedë me Zotin Koja. Kemi ardhë në fund, si gjithmonë ju kujtoj se gjitha këto zhvillime kërësore përshqiptu edhe bisedën me Zotë i Koja mundësit për të qenë me ne edhe në radio Ora News në 6.7 MHz. Në internet, sigurisht është mundësia për gjitha ta që nuk i kanë asë radion dhe asë televizionin për para. Nga të në mirë. Mm-hmm.